Banorët e fshatit Petrov, sto komunës së Kamenicës, për vite të tëra është duke i trashëguar probleme me ujin e pijes, edhe pse sipas banorëve rrjeti i sjellësit është i instaluar, por në mungesë të ujit sa i përket këtij territori, rrjeti është jashtë funksionit, ndërsa uji i pakt i cili del nga puset, sipas banorëve ka rezultuar të jetë i papishëm. Bunari është hapur para 23 vite. Do më thonë këtë ujë nuk e kena përdor fare për pije. Ce shefin i dalme, ce shefin i funizumon? Me ujt e kina ble regullisht, edhe e kina puse në arpin natyres. Përfaqësuesi i fshatit Gjevata Jeti në lidhje me këto problemi ka njoftuar të gjitha organet kompetente, por si pas ti, akoma nuk kanë marë asnjë përgjigje. Problemin matë madhe kina me ujt pishëm. Pre vitit 2012 në të bo kërkesa regullisht në kuvendin komunal, vitin e kalum janë bo 2 shpime, mirë po ka dal uji i papishëm. Edhe ato që i kena bo ato shpime nuk ka ujt njaftushëm, për shembull se 1573 banora fshati ka dal 1.D, kurse që shkan thonë ekspert logaritët që 7 litra në sekundë duhet me i pa për tanë fshatin. Këtë vit ju kena drejtu edhe kompanisi Dromarava, e cëla është përgjës për Anamarav. E kena bo një kërkes, e kanë qunë në Prishtinë dikon CDF-a, CDI-a, shka është ato që zvecran që investojnë, kanë thonë që do të minë shpet një përgjigje, për ko që di muje gjithë që e këmë bo kërkesën, halo, përgjigje s'ku marë. Nuk e di, problemi që këtu shumica banorve e blejnë ujnë. Preokupimi këtyre banorve sa i përket mungesës së ujit për pije janë edhe nxënësit të shkollës fillore dhe asaj të mesme të Ulët Xhelal Sopi, ku sipas drejtorit të shkollës Musa Avdiu, fëmijët detyrohen të marrin ujin e pijes me vete. Po na po funksionojmë shpesh herë nxënës marrin edhe ujin e pishëm me vete, po, domethënë na ja u kemi bënë me dije që uji nuk është i pishëm i pusit shkollës, se ashtu është në gjithë fshati, jo vetëm në shkollës, po në gjithë fshati, mirë po nxënësit shpesh herë marrin me veti edhe shishet, edhe mendojmë ta zgjedhim, por sa kemi mundësi. A ka ndodhur më pas ndonjë smundje, ndonjë bakterie, ndonjë? Nuk ka ndodhur, zyrtarisht nuk kemi diçka, zyrtarisht jo, por ujë, dhe më thonë, që që kanë qitën në analizat, është i papishëm. Probleme shumë i madhë, për shka këtë nërësisë mbidetare, konfigurationet terenit, sepse sa kam informata është një prej nërësive vendeve më të ullëta në nivel të Kosovës, është mjaft nërësia e ullët, 420 apo 25 metra bë nivel në detit, dhe fatkeqësisht shumica e ujrave këtu janë të gazuara, apo të tharë, që se quajmë ne, dhe problemi i ujit është shumë i madhë, jo vetë në shkollë, po dhe në fshatë. Unë personalisht ujtë pishëm ose blejnë në markete, ose shkojnë në një fshatë afër, Hogosht, apo Kika, apo dikun tjetër. Asë njëherë nuk është ujtë i përdorshëm pishëm, por është mjaftë, edhe në zënë se gjithashtu kanë problem me ujtë pishëm, por çka këtë mungesës, natyrisht të saj. Por si që thonë ata, ekziston edhe zgjidhja e këtij problemi. Unë e mendoj që organet komunale do të bëjnë një zgjidhje, por zgjidhja më e suksesshme dhe më e mirë është furnizimi me ujë të pishëm nga rezervori të Përlepnica atje, të cilët do të na sillin një ujë të fabrikuar dhe ujë të pishëm, sepse uji i pishëm edhe dobërçonit të cilët e kanë nxjerr prej puseve e kanë një sasi të mangonit dhe ka thartir. Se unë e di ujë sjellësin e dobërçonit që funksionon, por shumë pak përdoret edhe ai për pije. Për banorët e këtij fshati të jetë shqetësuese është dhe puna e decentralizimit të komunave, që një pjesë e territorit të këtij fshati është përfshirë në decentralizim, gjë që sipas banorëve, sa i përket shërbimeve, po hasi në vështërsi të mëdha. Problem tjetër e kena decentralizimi që është bërë, për shembull na jena skur një ishu i komunës Kamenicës, jena me territorit këtë damë. Një problem për shembull që vjen mas shumë të vjen të policia, se duhet me marrë një leje prej Rani Lukit, prej policisë Rani Lukit për me kalu me orën Petros. Ajo për shemëll dashta nuk ka ndohet diçka urgentisht, s'ka ndohet dhe sot, po e shofëmi pak. Po edhe investimet kapitale më duket, më pasja bo decentralizimi, po na mungojnë. Nuk jemi ato që ti e këna përcaktu këtë. Ka të jemë, po nuk e di, shpesh vinë vesë, pytin ku po jesmi, shka po jesmi, mas e jena me teritor damë, prej komunës Kamenicës, është një rast ndoshta i veçantë.
Në fshatin Petrovs të komunës së Kamenicës jetojnë 1573 banor, që sa u përket segmenteve të tjera si në infrastrukturë rrugore, kanalizim, rregullimin e shkollës e kështu me radh, kanë participuar deri më 20% të shumës totale, ku siç thon ata, të gjithë banorët janë të gatshëm që prapë të kontribuojnë për mirëqenien e tyre. Këto ishin shqetësimet të cilët i prezentuan banorët e fshatit Petrovs të komunës së Kamenicës, ndërka që në lidhje me këtë do të bashkëbisedojmë me drejtorin e shërbimeve publike të kësaj komune, Fatmir Jakupi. Drejtori, mirëmëngjes, mirë se vini në studion tonë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Fillimisht ta sheni ndonjë zgjidhje më afat shkurtër sa i përket këtij problemi me ujin e pishëm ku është duke u trashëguar tash sa vite për banorët e këtij fshati. Fshati Petrovs ka problem të kamotshëm për çështën e ujit të pishëm. Në vitin 2014, qeverisja komunale, kryetari komunës, ka bërë lumtim në dy shpime, ku prap ato shpime të cilat janë në teritorin e komunës Kamenicës, nuk ka ndonë ujtë pishëm, nuk është gjetë ujtë pishëm, dhe tani kryetari komunës ka arrit një marveshje me kompaninë që miret me menagjimin e uselzë dhe kanalizimin në komunën Kamenicës Gjilan Viti, për me arrit me shpo një posë për ujtë pishëm në teritorin e Gjilanit, konkretisht fshatin Dobërçan, se atje është uji që i plotëson kriteret për ujtë pishëm, edhe kjo është shumë e përkohshme, nuk besoj që inshallah do nxoti edhe arrin kapacitetet për tan fshatin, deri në një projekt i cili është në perspektivë dhe pritet me u bën në bartë se kësaj është Ministria e Zhvillimit Ekonomik, ku që është anë edhe banorët e fshatit, do të furnizohet fshati Petrovs prej liçenit të Pëlëpnicës. Kjo do të jetë në një periudhë më afat gjate. Më afat gjate. Që ndoshta do të eliminoj këtë problem sa i përket ujit për pije. Investimi është në një periudhë më afat gjate. Në fakt se në rast se arrije deri në atë pikë ku furnizimi i ujit pishëm bëhet prej liçenit të Pëlëpnicës, atëherë zgjidhet problemi. Është një distancë bajegje e largët edhe investime shumë i madh. Në bazë të rezultateve, në bazë të analizave, më falë që ju keni bë, sa kohë mund të shkojë derisa të vitohet ky problem apo të zgjidhet problemi? Shive tash, kompania për menaxhimin e ujësjellëve në pjesën tonë ka arritur një marrëveshje, fakt një grant e ka fituar prej 20 milion frankave nga shteti zviceran CDI-a, edhe ata e kanë kontraktuar sipas informacioneve që kam një kompani të tretë që mirret me studimin e fizibilitetit së ndryshmërisë së cilës pjesë të territorit të komunës Kamenicës, gjithashtu Gjilan Viti, me gjithë zgjidhjen e mundshme për së cilën ujësjellës, së cilët fshat edhe konkretisht edhe qyteteve. Ata janë në hartim të QD planit dhe na po presim me tyne. Faktikisht për barra, nuk është barra, ata kanë gjithmonë barra mirë mbajtje në sistemeve që komunat e investojnë, po mungesë të kapaciteteve njerëzore dhe teknike, se cila komunë që i ka, atë komunë Kamenicës, për gjithashtu edhe tjerat që jemi në rajon, atëre e kemi lanë si përgjësi në kompaninë e Hidromoravës, për ata me kontraktu edhe kanë bëhatë hapë një kompani të tretë që miret me studimet edhe që ndryshmërinë se ku duhet të nxirët edhe puset edhe sistemi usjesit që lështë funksional, gjithashtu edhe kanalizimit. Sa bashkëpunoni ju me kompani në fjallë? Bashkëpunimi në komuna Kamenicës ka shumë të mirë. Komuna Kamenicës ka në tanë teritorin e vetë, janë mojme i njësë, Kamenicës është me 56 rrotra, për shumica tyre janë shumë rurale, shumë malësore, malore edhe në fakt në shumicën aty në ku e në matë banushme janë sistemet ujësjelësit të është futëna, gypat edhe rjeti, në fakt ujësjelësit nuk pënojnë, nuk pënojnë se që kjo përpresim që të studimin e fizibilitetit, ose të arsyeshmërisë që e bojnë këta për investime tjera kapitalet mëshme, për funksionalizim edhe në shkimin e marrëveshjes mes komunave edhe kompanisë Hidromoravë. Që e njëjtë rast është edhe në fshatin Petrovs? Edhe njëjtë rast është edhe në fshatin Petrovs. Okej, me që e sharuam, nuk e di, a kemi diçka për të shtu në lidhje me këtë? Pa, kryetari i komunës për këtë vit ka planifiku edhe 30 mjerë shtesë, përveç asaj 2014-ës, për me provu me gjithë ujtë pishën për këtë lokalitet për fshatin Petrovs, deri në regullimin e ato që e thashma erët prej Për Lëpnicës, liçenit për Lëpnicës, edhe besoj që shumë shpejt do të arrim, neveveq është dash deri tash, po tash në përgjësin nuk,
se cila komune e bartë në qeveri, fakt se është alokimi mjetëve që është vënuqë 2 muje tepër, në edhe pavarësit pëse na kemë pas të planifikume me bugjet, edhe 30 mjerë tjera konkretisht për fshatin Petroc, ullimtimi ujtë pishëm, edhe u hapje në një pusi tjetër në përqëshë në Zerfiks dhe në fshatin Mëqeverës. Është një projekt i përbashkët. Okej, do të kalojmë në segmentet të tjera me që u sharuam për këtë të parën dhe teje kryesore për gjithat a banor dhe shumë shqetësuese njëkohësisht, tek investimet e cilat ishin bërë në komunë, në fshatin Petrovs të kësaj komune, çështja e infrastrukturës rrugore ishte në nivelin e kënaqshëm, çështja e ndriçimit publik, rregullimi i shkollës e kështu me radhë. Përveç se investimeve që ka bërë komuna në pjesën e ndërmuese të tyre, edhe banorët ishin kogjat gatshëm me financu. Prej ardhë pushtet të këti pushtetin, në fakt. Pe vitit 2013, kryetari komunës ka marrë vendim që participimi banorëve të hiqet. Në fakt, në vitin e kalum, në vitin 2014, kemi asfaltu rrugë në fshatin Petros, po pa participimin e qytetarëve. Është fat i mirë që fshati Petros qëndrojnë me zveti shumë mirë. Dhe janë njerë që komunë, ndoshtë edhe nuk mas pak të ndinë dorën e pushtetit, ose komunës. Fatmirësia e kësaj është që këta kanë edhe organizatat vetat krijume që një mujnë edhe njerëzët vetë banorët, po edhe një kësish kanë participu ma erët. Po në nuk e di që prej zgjedhjeve të fundit, prej ardhën pushtet të kryetarit, këta kanë participu. Jo veç Petrovci, po asë një lokalitet tjetër në komunë në Kamnicë. Ndoshta ma herët, se sa që ju keni ardhë në qeverisje, me që i përmendrën dhe shifrat cilë të ta kanë. Vitin e kalumë 2014, na kemi ba dhe asfaltimin në rrugë atje. Kemi se cilën rrugë me ndryshim publik. Êshtë fakt që është rjeti ndryshimit publik është tri në edhe në atë pjesë, në se cilën rrugë, edhe deri në rrugën regionale që është mes që lidhë Gjilan Kamenicë, po në mirë në bajti kemi qalu që afërsisht 3 mujë ditë. Me faktin se jënë ba procedurat edhe hapjes të ndere, të është rritë të nderu, është anullu njerë të ndere, edhe kjo është procedur që kemi lypë deli një kompaninë ma të reale dhe korekte, ma të mirë në të mëshme për mirë në bajtin, edhe par dje është në shku kontrata e rejë, një vjeqare për mirë në bajtin ndryqimin publik, edhe shumë shpejt në sanojmë edhe mirë në bajmë edhe ndryqimin publik atje. Që është në asfalteve, Petrovë, fshati Petrovë që nërë shumë mirë. Ka fshatra, kjo është në, edhe kjo, se cilë në rrugisë dhe rrugë e ka të mirë. Që është në investime në shkollë që u cekë është mirë, konkretisht mungesa kryesore, është shtridja, ndikimi pushtetit atje, është qeverisja mundot me investu, këta kanë problem në që është në sigurisë pak. E që është e vërtej që institucionet shtetërore që në përqeshtë sigurisë, policia, konkretisht e komunës Kamenicës, duhet me kalu në për komunë në Rajnë Lugët, për me arritë në Petrovë, edhe ujë në pishë. Që kjo është për përshkak të decentralizimit që kishtë në bitë? Që është në ujë pishë, më është upënu. Vitën e kalumë jenë zotu në bitë 20 mjera, në fakt lirat e ndere që është donë 10 mjera, që është ofertu, po edhe ta është në 30 mjera të ndara, edhe që pritë e shumë shpejt. Ta është kjo duhet me prapë rëcegi me shku në teritor dikun të komunës Gjilanit me vëgjet një ujë pishëm, konkretisht fatin do përçan, për me arrit me furnizu Petrovës. Shërbimet nësaj për të këtë anës të komunës nuk pëmungojnë edhe si fshati izolum për shkak decentralizime, si që përmendrën e këta banorë që kanë shumë probleme, sidomos të qështja e sigurisë dhe e nxënësve të cilët duhet me shku në shkollë në Gjilano, Kamenicë, kam betë qështje kogja shqetsuse për këta banorë dhe për okupin që dështë asë është. Investimet dhe ndimat e komunës në drejtim fshatit Petrovës, kretë që të cilat i ka pas kapacitetet e veta komune, ka thonë, ka kemi pas mëncime, ba, që është që në siguris, ajo që u cekë ma ere, që policia frekuentan shumë rral atje, fatë mirësisht ta qëndrojnë edhe kanë, është një ndër fshatrat me mas pak të probleme që ndër, e që është që në nxënëzve. është fakt që këta fshatit Petrovës që bjenë gjatë qarkullimit, është më letë për ta me që në shkollat mes me fëmijët e tyre në Gjilanë, se në Kamenicë, po që është në transportin, në zonësve, sikur kërës po du me hudhë, fajnë, jo fajnë, po pa kompetenca qërkujtë, është drejtori arsimin, këtë situatë, unë e di që është marrë vendim në kuvendin komunal, edhe në vitin arsim që me i barë në zonësit, që kanë distansë rrugore, po në munges të tyrave, edhe munges të mjetëve, kjo nuk është e këzivu, allo nuk ka fillu.
që tjetër diçka për çështën e udhëtimeve të nxënësve. Okay. Shalut, me komuniku me drejtorin e arsimit. Por, drejtori arsimit e cila është kompetente për këtë gjë. Atëherë, drejtori, me që i sharuam disa nga problematikat kryesore të këtyre banorve për fshatin Petrovc, çështja e ujit pritet që shumë shpejt të zgjidhet me këtë projektin e parcelit të përmendin, e përmendet që sa i përket lidhjes me Dobërçan apo furnizimit nga fshati Dobërçan. Ndërka që po flasim shkurt edhe për projektet që aktualisht janë duke u realizuar në komunën e Kamenicës. Komuna e Kamenicës është kemi hartu shumë projekte, po kemi probleme me, se i zdo komun tjerë, kemi probleme me financën, parët. Ku i keni, në cilat fshatra i keni punët më skeqe që akoma s'keni arrit për me intervenu, qoftë në infrastrukturë gore, qoftë... Po, na kemi situatën tash në fshatin Karasjeve, për me ku atje mungon në sistemi i qilës. Edhe atje është në takime që këmë pas me përfasus e hidromorovës edhe CDI-s. Kemi kërku nga ta ndim për hartimin e projekteve dhe ulumtimin edhe për atë pjesë qatët. Atje nuk ka sistem të kanalizimit, që është një pjesë në kufi. Dhe ajo është edhe fshatrat Karasjeve kanë për njëtën që është jenë si fshatë i Petros në që është e sigurisë. Është një via demarkacionit, në faktë që është për demarkacionit, via kufitare me Serbinë, e një që faqë probleme policisë, ku ata nuk frekuentojnë atë dy fshatra heqet, ja. Për që është në asfaltimit, aso pjesëve atje është ba, ma, të edhe kanë, është që cila rrugisë, po thamë, është kushtimesh që cila rrugisë asfaltume, kanë ndryshimin publik, po e kemi që është në konkretisht ma si ka marrë për ujqelësin edhe kanalizimin, atje mungojnë. Mungojnë edhe në fshatin Krilev edhe në Srezoc, po këto jo në perspektiv, jo në fshat dhe pak ma larë qytetit. Në anë tjetër, në tjerat fshatrat komune të përshqit qytetin, i kemi të shtrirë sistemi në ujqesit. Po, konkretisht edhe në ujqesit, edhe në qendra neve në kemi problem. Lagja Qemria me Lagjën Malësia, me faktin se sistemi gypave që është fut, është ka besoj bi 40 vjetë, edhe shumë e stërvjetruar, janë nga azbesti. Ta është momenti që Hidromorova rritë kapacitetin për fërnizim, dikun shpërthan gypi. Prapë intervenime në kohë paskoshme. Tani, ne e kemi për projekt me Lagjën Malësia, Lagja e Grizime, Sëtirët, për me mujtë me fut kanalizimin edhe sistemi në ujqelësit. Njëkosesh kemi asfaltimin e rrugës për e trafës në Lagjën Malësia deri të varezat e dëshmorve. Edhe atje jëndo mjetët për asfaltimin e sërbjezë dhe jemi të ullumtu edhe të mundu me gjithë ndimen edhe të Ministrive për Kace, për një kësë është të organizata, për me pas mundësi, fillëm ishtë të ndrojmë gypje në qilësit në pjesë. Se asfaltimin e rrimë, për prapë në rrugë është sistemi u qilësit. Që pa tjetër do të intervenohet më para të? Gjësësi, kemi pas probleme në perspektivë në rrasë se asfaltohet pa ndrojmë gypje. Pa tjetër. Okej, drejtor, faleminderit shumë për krejtë ushqarime që na dhe pikë së pari për banorët e fshatit Petrovc, po ashtu edhe u informuam për projektet e cilat janë vazhdim e punëve në komunën tuaj, kështu që ne do t'jemi në kontakt edhe për përmirësime dhe për ndonjë problematik eventuale që shfaqet dhe prezentohet nga banorët në kuadrë të bloku të shërbimeve komunale, ku çdo ditë ne i kemi linjat e hapura për gjithë ata që dëshirojnë prezentojnë këto probleme. Punë mbar juve dhe suksese. Faleminderit edhe ju.